Po flasim për fazanin gjatë ditës së sotme, tani është momenti që të njemi me karakteristika e këti shpendi, ka ishte bukur, të dashur e të veçant. Ne kemi marrë masat, kemi sjellë në studio dy ekspertë të kësaj fushë, të cilët i falenderoj para prakrish që janë me ne, zotrin të Bujar Hyka dhe zotin Haki Zoto, mirë se erdhët. Kina i si që sot jeni këtu, po jo prezentoj eksaktësisht tani, zoti Bujar është gjuetar dhe president i shoqatës së gjuetarëve. Komplimentet e mia njerë, se është shoqatë do gja funksionale. Mirë se erdhët. Zoti Haki është inxhinier pyesh dhe specialist i mbashtrimit të fazanit. Në sistemin e kaluar duke qenë që sot ne nuk kemi një mbashtrim të mirë fill të fazanit. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Dhe do ta nisim me ty. Do ta nisim të flasim pak për eksperiencën tuaj, zoti Haki, në të shkuarën. Si ka qenë gjendja atëherë me fazanët dhe si është sot? Fazani është një lloj jo autokton i vendit tonë. Po s'është. Janë disa lloj fazanësh, është kinezi, japonezi dhe fazani i Kaukazit, kërësisht që mashtrojët mënyrën natyrore në vëndet Evropës veriore, në Rumani, Poloni dhe në vëndet tjera më shirë. Fazani të neve faktikisht është sjellën nga vitet 68. E vonë që ka sjellë? Po, e sjellë vonë, është marrë në Rumania, një kontingent i caktuar fazanësh, janë marrë vezë të fazanit, edhe fazan femra e mashkull në kontingjent rreth 1300 krerë janë instaluar në fush kuqe të Krujës diku. Po, po, atje në Krujës. Aty. Aty është marrë një injer pyesh i vjetër sot do fjalë që i morëm loka, i cili ka nisur aty apat e para të zhvillimit të fazanëve në tonë. U siguruan prodhues femër mashkull, u siguruan prodhimin e vezëve dhe u krijuan voljerat për çelën e fazanit dhe rritjen e tij deri në moshën 6 muajore. Në praktikisht ky ka qenë starti i fazanëve. Starti i fazanit. Ky fazani filloi të shrihet në vende të tjera dhe ishin gati 8 vende prodhuese të fazanit. Filloi me Vlorën, me pishporën e Vlorës, pishporën e Fierit, në Divjak, po? Në Rrushull të Durrësit, në fushkuqet të Krujës, po, edhe në Delipoj. Për çfarë përdoreshin në atë kohë? Fazani zakonisht prodhohesh dhe ne e prodhonim kryesisht për eksport. Po. Ishim lidhur me dy firma të rëndësishme italiane, Cicase dhe Agraria, dhe eksportonim gati 100.000 fazan në vit. Fazani zakonisht kur eksportoj vihesh në një kuti me fjalë femër mashkull dhe kushtonte $25 në atë kohë. Ti bënin po pra. Ndërkohë ishte edhe politika e tillë ndoshta për zhvillimin. 100.000 fazan të tjerë që prodhoshin 200.000 fazan, nisën në gjitha vlerat, përdoshin ishin në natyrë. Ishin në natyrë. Se? Për të populluar pyetan me fazanin. Për të shtuar popullatën, që po, do të thotë, po. Që do të thotë zoti Bujar ka pasur më shumë punë atë. Gjuetin, si ka qenë gjuetia? Më falë të ndërpres, okay, do të themi prapë. Okay, okay. Gjuetia aso kohë, si ka qenë? Gjuetia e fazanit në formë të lirë. Gjuetia fazanit gjithmonë është bërë me zagar. Po. Oh. Gjuet me zagar, jo kështu, domethënë. Dhe u gjuetë me kriter. Ishin këto që u populloi te fazani, një pjesë e fazanave u trektoni, si shtu zotë e ki, një piesë ishin për udhëheqjen, që ti briqin i qika të ma... Për aristokracin, për sërën e lartë... Një piesë shumë e vogë, u hutë në teren për ne tjerët, edhe këto prapë me autorizim. Dhe mund do të meshin autorizim nga ministria, kush kishe mik, kush kishe nej, edhe për halë familjare, kur kishe nej... Ju, ja njënit vlerën dhe rëndësin fazanit e gjuanit për jo, nëjësin tuaj një shpen, si gjuetar? Fazanit ishë një shpenë shumë i bukur, shumë i malë, e kupta, ishte shumë i paracitëshëm, që kur nëjë fazanit, dhe më thonë që para zagarit, kuptohet, kemi zagarin, kemi... Ishte gjoja më rralë, që kur ta imaginojsh, dhe më thonë. Dhe, por, ishte edhe shumë i rrallë jashtë, se kishe shumë pak jashtë, në zonat e lira për ne. Ndërkohë ju e kishit edhe si sfit të gjuetarve në momentin që ju gjuanit fazan. Se pa autorizim ishte... E pa mundër.
e pamundur, domthonë kishte shumë pasoja mbrapa. Sigurisht përfundojnë burgu i dërnive gjëra të tjera. Jo, burgu ishte mirë. Ashtu. Po të ishin armën. Armat kanë vetëm një familje. Kjo që ka një tmerr i vërtet. Familja kalojte në dush janë nga laborator. E kuptoj. Domthonë ka qenë vështirë edhe për ju. Shumë vështirë. Për ta ndjekur këtë pasion. Në çfarë zonë është kryesisht gjuani të fazanit? Ne kemi gjujt në zonat bregdetare. Domthonë fushkuqen, atë që ju thotë, Durrësit ka pas mjaft. Fjeri, knej, domon, në gjithë të zonat ku popullojte fazani me valerat me ato, një pjesë u shlojte jashtë, u bëjte jegër të ashtë, nuk u qujte më fazani butë, sepse duke qenë kontakt me natyrën, a i ka lojte u bëjte fazani jegër. Kushe kishte fatin? Kushe kishte fatin? Kushe kishte fatin më përballu më atë? Po është gjëti nga më të bukur. Është më të bukur. Mirë se do i rikthehemi, duart ndarim prapë tek zoti Hakin. Në fakt, ne e thamë praktikisht se çfarë ka ndodhur para viteve 90 në kohën kur erdhi. Tani pse nuk ka? Çfarë ka ndodhur? Pse s'kemi më? Më fal, gota zgjerojnë që më shumë edhe në lidhje me atë periudhë. Okej. Tash që prodhimi fazani ka qenë shumë i kontrolluar, shumë steril, shërbimi veterinar ka qenë i përkryer. Pra sërë se fazani kërkonte një higjienë të jashtëzakonshme. Se për të mbrojtur nga shumë sëmundje dëmtuese, që fazani ishte shumë i prekshëm në këtë punë. Është më delikat. Delikat. Dhe ka patur personel pyor që punonin të aktivizuar punëtore, gjëra specialistë që merrshin me këto prodhime të fazanit. Fazani kalonte në një dhomë tjetër, me parket, për kushet klimaterike të pavarshme për gjyllin e vet dhe kur arrinte në moshën 6-7 muaj lëshosh bësh i aftë për të eksportuar edhe për të çuar në natyrë. E kuptoj. Ndërkohë të kthehem pak se kjo më intereson mua se brezat që janë duke na ndjekur në këtë moment e pyesin veten, përfshirë këtu edhe mua, përfshirë këtu edhe Anjezën. Ore mirë që kishte atëherë, edhe kishte kaq shumë, e i trajtonim kaq mirë, e i mbanim kaq mirë. Tani pas 90-të çfarë bëm ne apo si me gjitha gjërat e tjera që shkatëruam? Atëherë pas 90-të me fjalë edhe ato pak qendra prodhim fazan që ishin me fjalë, sidomos aty në vitet 90, 92, 93 me fjalë, filloi një shkatërim total i këtyre qendrave të prodhimit fazanit. E vetmja që uroi pak a shumë isha ajo e Bibiakës, që 97-ën, ku e morën një potacion gjerman, se aty ishin edhe lopë të egra në Bibiak, në atë areal e prapje syre, por 97-ën shkatëroi çdo gjë me fjalë dhe më vonë ishte ca iniciativa private të vogla, për prodhimin e fazanit për mbashkimin e tia, si në Laç, në Shkodër, paka shumë me fjali që me i numër të kufizuar prodhimi. E kuptaj, janë të vogla. Me gjithë unë po them kam përruar ka di 30 vjetë jam marë në Ministrinë Përkatëse, edhe kam mulluar problemet e faunës egre dhe gjuhetisë. Edhe jam edhe botuesi i shumë librave. Sigurisht, as nuk diskutohet. Madje madje na keni ardhur me dy shkrimë shumë interesante. Këto janë disa projekte që unë kam bërë për persona që kanë kërkuar për të mbashkuar fazanin në një objekt caktuar. E kuptoj. E rëndësishme ishte kjo që ligji i 2010 për gjuhetinë, që është një ligj mëse evropian, mbështatur edhe shteteve tjera që kanë një natyrë me Shqipërinë, lejon dhe mbështet investime private për zhvillim e fazanit. Do në një person i cili ka diçka, lek me fjalë për të bërë një aktivitet, mund të marrë këtë ardhur, mund të marrë një sipaqe në përdorim, kashi kotave të caktuara, për të mbashkuar fazanin, lepër e egre, tjera tjera me fjalë. Dhe kam filluar këto iniciativa private në disa vendet, të tonë si në Rrushkull, si në Përmet, në zonat tjera me fjalë të vendit. Ka disa burza, le ta quajmë. Burza që po bën një iniciativë, por kam një gjë të tillë që dhënia e pyjeve në përdorim për mbashkimin e faunës egre ka një tarif shumë të lartë në krahasim me vendet e tjera të Evropës. Po themi që është tarifa më e lartë në shkallë evropiane. Ne vim pas polakut që i bie gati 100 euro për një hektar për të mbashkuar. Për mendim tim, unë e kam thënë edhe të tjerëve me fjalë pavarësisht, ne do ta ulim këtë për ndihmuar privatin. Me qëllim që të marrin sipaqe 100 hektar, 200 hektar, të edhe lepër e egrë fazanin dhe këto të prodhoj, me i kosto, që mos i rëndoj në prodhimin, edhe
të populloj edhe pyjet e tjera të lira. Po mirë, por më falë, vetëm një sekundë, a ja vlen të bëhet kjo gjë? Pra, o mund si investitor, ja vlen, kam përfitim, si se kjo është që shqeta. Si si ja vlen. Tani u përbëj avokatin e djallit dhe më mirë kufto. Pikërisht, ja vlen, pa tjetër. Pra, se në 100 hektar pyllë, a i të mashoj lepër në egrë, ka prodhi, fazanin e tjera në tjera, për fjale, ku të organizohet dhe gjuhetin aty, ka gjuhetarë. Po. Sot në gjuhetia në Shqipëri është ndaluar. Ja se do flasim pas pak, do flasim, por s'po futemi atje, po kemi atje. Është ndaluar. Puna është që un po marr krasin italian. Po shosh në Itali, un kam marrë vazhdim që atje me fjalë dhe me kolegët e mi, kanë krijuar ferma në gjithë Italin për fazanin dhe për egër. Është një ekonomi ndihmëse, jashtëzakonisht. Ço për gjuhëtarët, që vjen gjuhën atje që. Ashtu por qoftë edhe për anën ekonomike. Të tregtisë fazanit, lepërit e egrë, mishit tyre. E kuptaj. Kushtet e ne, me kjarë, kjo është frenuar në mënyrë kategorike. Edhe frenimin e përma se kemi çmim shumë të lartë në dhe në përdorim. Ore, mua së më rëndoj një pare që një pyll të lirë, që në kodra apo në malën e këtë, ta japë me një lirë shumë të ullë, një privati që kam mosi për të menagjuar. A i paguar një tarifë simbolike, edhe në mbashtroj. Pra ju sugjeroni që në vendin tonë të zhvillohet sërish të mbashtimi i fazanëve që dikur bëhej në shumë zonë. I rikthemi edhe një herë gjuhetisë, kur është sezoni për të gjuajtur fazan? Edhe ndalemi më pas të karakteristikat e këtij produkti. Sezoni është nga 15 gushti ose 1 shtator, sipas ligjit shqiptar, më 15 gusht ka qenë, por tash është me 1 shtator deri me 1 shkurt. Por nuk ka pas ndonjëherë sezon. Pasur, se, jo, nuk është leju me u bra. Asiherë nuk është leju me u bra. Sepse fazanët ka qenë me numër. U dite, sa ka divjaka, sa ka jo. Edhe sa u shloqin në zonat e lira, ishin me numëra. Po, ju vetë keni gjuajtur fazan, sa fazan ke gjuajtur? Se, pas kanë qenë me numër, shtu që numër, po. Edhe ju me numër të uajtë i bani. Me numër, po. Jo vetëm fazani, po të gjithë shpend kanë qenë ototonet. Leprat, flandët, të tërë kanë qenë me numër, të gjitha, me inventarizim, do më thonë. Ky gjithon të qëfar është, që kam undorë? Êshtë një tjetër botim? Shko, ky është një projekt që kam bërë unë, për një objekt që quatë godla ushtarit në fjerit, për mashtrim e fazanit, e të lojë tje rosës e gre të gjitha. Një privat që kërkon për të marrë një objekt, edhe për të menagjuar, zakonisht në e specialist, me përvoj për të punë, i bet një projekt. Kërë shikohet kostova, probleme që të mbashtroj, si të veproj, ande këtë me fjallë, edhe... Dhe zhvillimi, i më teshëm. Dhe zhvillimi, pa mamë perspektiva, koha kur vjen për të adhjele, për të gjuajtër, për të bërë. Se ka njerës që kanë lekë, gjuajtarë, që me gjuajnë për një fazan, mund të paguajnë 50 dolarë, 50 euro. E kuptoj, është sport, është me dëshirë. Po, dëshirë, që është sport. Me që është sport e me dëshirë, në fakt, kam po shtypjen që ju ka dëmtuar shumë moratoriumi. Moratoriumi i gjuhetis. Praktikisht ju e keni të ndaluar si shoqat, tani po të marë si president të shoqatës, e keni të ndaluar që të gjuani. Po. Më thuaj tani diçka, je pro, je kundër, si pro s'mund të gjuani. Ne, që, kur ka fillu kjo procedurë, kemi qenë kontër moratoriumi. Se erdi kjo? Moratoriumi nuk ishte zgjedhje, nuk ishte zgjedhje që të ushton të fauna këtë ne. Nga dita e moratoriumit, derim sot, është ullë nivelli faunës, jo është ngritë. Pa më rasi se nga për televizore, për palet e interesit, mund të qfaqin nga... Për mu është ullë, nivelli i gjahur në Shqipëri. Pse? Sepse, është ullë, nuk është njeriu aju që e dëmton shpendin. Jon kafshë egra, dhelpra, ujku. Një dhelpër, sa i shep vezë e fazonit është duk, komplet. Dhe kjo është trajtu gjithmonë, lasë, për para është trajtu, po zvrave kapshën e egrë në fillim, nuk mund të jetoj e buta. Po, zingjiri i është një riu, nuk është një riu a ju që e dëmton, ne jemi regulator, jo vrasës. Sa ko u bu që është moratorimi? 2 vjetë, edhe 1-3, jemi për para me po dhe se e ka bu 5 është. 5 vjetë është? E ka bu 5. Po, shpresonit mos a rrisin pra pas 5 vjetë është, ta bujnë pra. E kam bo 10, me sa di në është 10. A, okej. Po, do e të shtoj e diska? Disa shtoj, jo, unë kam punuar, kam qenë punoj specialist në ministrinë, dhe kur bërë moratoriumi, u kërkua në udhëheqja e ministrisë tonë që të bëjë moratorium për të ndaluar gjuhetinë. Megjithatë, me fjalë, unë u trova domosdoshmë specialist, dhashë edhe mendimin tim që të bëhet për një periudhë dyvjeçare. Të shohim situatën si puna. Faktikisht, kaloi periudha dyvjeçare dhe do të hapësh gjuhetia.
Me vendimin, me një prej ligë tjetër me fjallë, u shtyje edhe 5 vjetë tjera. Unë nuk e kuptoj këtë mua betë me fjallë që përse të shtyjesh e 5 vjetë tjera gjotia. Kur ke një ligë 2010, ligë që ka miratua Kuvendi Shqiptar. Aji ligë i ka të tëra nenet edhe që sakton... Unë do të kërkoja në fakt të mos futëshim shumë tek pjesa e politikës se nuk është program i durë. Nuk po futën e politika, por është për të ja bërë qarë Shqiptarve. Por e s'ka pse ti penalizoni gjotarë. Kur ke një ligë para. Ore, unë jam gjyqtar, unë paguaj lekë në shtet, jam i rregull. Atëre, veproi policia për kace të kapi gjyqtarin që është kontravajs. Po ta vesh re, unë eksperiencën e ime i kam tash, me fjalë, vetëm për rrethë, shoh andaj këtë sa i kam atë pasionin, jo për gjyqti, por për vëzhguar, po them gjyqtia vazhdoi një kohë sim pa. Okej. Me fjalë, bile shumë veta. Po të bëhet nga personat e duhur. Shumë veta thonë shumë. Ne kemi presidentin e shoqatës së gjyqtarëve, kështu që ai na udhëzon se si të gjuhem ashtu siç duhet, konfort të rregullave, sepse është një sport i dashur dhe elitar. Kur të na japin ne të drejtën. Kur të japin ju të drejtën. Të drejtën tani, të themi në pak sekonda karakteristikat e veçanta që ka Fazani, sepse ju dëgjova pak më parë teksa flisnit edhe për vezët e tij. Po. Kusht të dojë, s'ka rëndë, s'ka rëndë, s'ka rëndë. Me që i Hakimo Shmoshe, edhe unë i di si gjyëtar, po, që specialistë. Provon një sezon, rreth 5 vezë. Vërtet? Po. Edhe zakonisht në kloqë kërën pula e Fazanit. E cila është me vogël, ka njërë tjetër, zakonisht në shpendet mashkulli ka njërat më të... është mi matë dhe njëra më ndezora. Edhe... Ato vezë, Fazanit përdore, futen në inkubator, që përdojen zojtë. E Fazanit. Po ndo një veçantësi në gjuhë ti? Ka? Ka ndo një specifik veçantë? Jo, veçantësi ka vetë familja Fazanit, se një mashkull kërkon 4 femra, nuk shumë dojtë me një po. Në nga në regullë, në gjithë në kapë. Kjo është raporti që përdoret zakonisht, po Fazanit ka influturim të mamë si punë e helikopterit që ngrijet vertikalisht, pasaj fillon influturimin, është i shpenë që gjuhët kolaj, nuk ka në një vëshësi, vëshpesie për gjitha. Vjen, mashulli peshon gati një kile pak, femra 700 gram, 800 gram, me vogël. Karakteristika më veçantë e personit është hecën më shpejt se 10 shpend tjera. Në kombë. A, është shpejt, o? Shumë më shpejt se 10. Shiet, shumë. Fluturon. Fluturon me qëtësi, më avant. Nëse për të hecën me kombë. Hecën e ka shpejt. E ka të shpejt. Njëra, në do e kesh ose do e kesh. Ne ju falenderojmë shumë për prezencën në studio. Mirë si sërish. Ju falenderit edhe juve. Mirë, do të vijojmë me një klip në këtë moment. Fazani është një shpend shumë popullor për gjueti, por edhe si shpend dekorues për shkak të ngjyrave të ndezura që ka në trupin e tij. Por pasi e kemi sjellë në shtëpi dhe e kemi gatuar, fazani është një burim i shkëlqyer i proteinave për organizmin ton. Gjithashtu mishi i fazanit përmban në nivele të konsiderueshme vitaminat B, si dhe mineralin e kaliumit. Një mineral tjetër i rëndësishëm që gjendet te ky produkt është edhe hekuri, dhe ndër të gjithë produktet e tjera që mund të konsumojmë, fazani na siguron formën më të shëndetshme të hekurit që mund ta gjejmë në natyrë. Në 100 gram mish fazani, duke hequr lëkurën, mund të gjejmë 133 kalori. Nëse e konsumoj mishin e fazanit bashkë me lëkurën, atëherë do të marrim 180 kalori. Ndarja kalorike e mishit të fazanit konsiston në 78% protein dhe 22% yndyrna. Përsa i përket yndyrës, mishi i fazanit përmban sa gjysma e sasisë që gjejmë tek mishi i viçit për të njëjtën sasi mishi. Gati 80% e yndyrës së fazanit përqendrohet tek lëkura e tij. Përsa i përket yndyrës së shëndetshme dhe të pashëndetshme, fazani përmban të dyja pothuajse në nivele të barabarta. Në 100 gram mish, ai përmban 66 mg kolesterol nëse konsumohet pa lëkurë dhe 71 mg nëse konsumohet me lëkurë. Prandaj, ata që janë në dietë ose kanë nivele të larta kolesteroli, këshillohen ta konsumojnë mishin e tij duke ja hequr lëkurën. Për sa i përket vitaminave, mishi i fazanit pa lëkurë përmban 14% të sasisë ditore të rekomanduar të vitaminës B12 dhe 37% të sasisë ditore të vitaminës B6. Kjo e bën mishin e këtij zogu një burim vitaminash 15% më efektiv se mishi i troftës ose mëlçia e viçit ose lëngu i karrotës. Tek mineralet, mishi i fazanit përmban kryesisht fosforin, kaliumin, selenin dhe niacinin, minerale shumë të nevojshme për shëndetin tonë.
Rikthehemi sërish në studio ku do të realizojmë recetën e fundit me rubensin. Kjo është dhe receta përmbyllëse për sa i përket fazanit. Receta e tretë më e thjeshta se të dy të tjerat. Ashtu edhe shumë e shijshme, sigurisht. Me pak edhe më e shijshme. Por është më e thjeshta për faktin sepse ne kemi vënë punët në vij, siç themi më përpara. Për shembull, filetun e kemi marinuar. Filetun e kemi marinuar një natë më parë, është fileto e fazanit me vaj ulliri, me ver, me ginger, me hudhër. Shumë e mirë. Fantastike. Dhe ky është marinimi me kripë me piper, sigurisht. Ndërkohë që përbërësit e tjerë të recetës, përveç filetos së fazanit, janë uthulla e bardhë, ver e kuqe, lëngu i mishit të fazanit, kemi marrë pak krip, pak mish për të trashur, për të lidhur një krem, që nuk e di që do bëj Rubenci në këtë radhë, mjaltin, sheqerin, erzat të freskta, qep edhe... lakër të kuqe. Lakër të kuqe. Garnitura do jetë lakër e kuqe me qep. Mirë, nisim nga puna. Tani, apim tiganin. Po, të bëj gati tiganin. Po, të skuqim. Që do të skuqim fileton. Fileton, po. Edhe pastaj ta futim në fut. Ndërkohë që për këtë fileto, ne me qënë se në pjesën e parë të emisionit përdora, realizuam. Përdora salcën e verës e kuqe, edhe këtë recete kam me këtë salcë, kështu që mund të apërdorim. Shumë bukur. Në ndimon. Do lem të skuqet mirë, do marë nxehtësi tigani, i zgarës, edhe të thegim. Do apim tigani. Po, më thuaj mua për tiganën që do të duani, është kjo? Kjo është, hape në maksimale. Mund të edhe shpak... Vital, pa tjetër. Vital, po. Unë do marë lakrën. Edhe në pak vital në tiganë, nërko tigani i zgarës është gati për të vendosur fileton. Fileton të vendosësh. Po, të marë pak nxehtësi, po. Se vendosin nga pjesa e lëkurës, pa më rak. Rri i qetë. Jo, jo, normal. Në anën tjetër kemi vendosur edhe tiganin me pak vital në të cilin do të kaloj në skuqe ajo që shoh lakra së bashku me qepën. Në fillim do të qepën. Pa tjetër. Mjaft është. Pres edhe qepën. Mishin do të kaloj mirë në skuqe në zgarë. Më bashkoj të tem që duke qënë se është pak i shtrenjtë si mishë, fazani, të kute 2500 kg, ju në shpituaja mund të aboni edhe me pullë të thjeshtë. Po, me pullë, me... Mbaj një mëndë të gjë, mos u të rëmë një nga receta. Tani për një ditë të veçantë... Po, një ditë ja vlenë, po... Edhe nëse nuk duan, mund të bëjnë në këtë lojtë forme. Mjaftë është edhe qepa. E lemë të pekit mirë. Do të thekrojmë mirë. Pa me rakfare. I hedhim pak kri, po të duam... I hedhim dhe pak rozmarin, me gjitha të dhe nalëm më të letë pjatën. Po. Mirë, e kemi gati. Tani lemë të dzefet mirë kjo. Po, që të hedhim qepën. Të hedhim qepën. Êshtë gati, oke. E shë, që ti kam bërë të gjitha gati. Jam asistente shumë e mirë, më thonë kuzhinjerët kur vinë në studio. Letë bëjtë mirë. Pra, fileton e fazanit do të shëqërosh me lakër, garnitur, edhe me salcë, verë të guqe. E mjaftë. Ke shumë të drejtë që thua mjaftë në të rrasë, sëpse lakëra është pak më e fortë. Po. Kemi edhe qepën dhe duam të ndjejmë atë aromën dhe shijen që kanë të gjithë të përbërës. Dhe është një shije në fakt që nga përafrohet më shumë neve, shqiptarë, që e mësuar me gjellrat. E të lakër. Të zgjo dhe lakër të kuqe, se zakonisht për të gatuar zjedhim lakërën e bardhë. Shkon shumë lakëra e kuqe. Shkon shumë lakëra e kuqe e gatuar. Po, e gatuar. Edhe me verë. Jetë pa kripë. Po. I ke prerë në të njëtën formë. Pak sheqerë. Në fakt, duke qënë se është mishi egrë,
i shkojnë edhe këto perjet kështu të mëdha. Edhe kombinimi me qepën. Alban, përqen kjo recept? Absolutisht që po, në faktun po, shikoj edhe pamjet që janë në let vol tani të fazanëve, janë shumë të bukur. Janë shumë janë të bukur. Realisht shumë të bukur, e ndonjëherë të vjen keq ta mendosh që përfundojnë në këtë lloj forme, megjithatë. Kjo. Si the? Ruben? Do ta lëmë të zbutet. Okay. Lakrat është si nga natyra është e fortë. Okej. Por gjithsesi nuk do të gatuhet shumë duke qenë se hahet edhe e freskët. Jo, jo, do ta shuajmë me verë të kuqe dhe me aceton. Uthull, me uthull, vere, edhe pak verë të kuqe. Edhe do lemë të zbutet. Atë langun që do ngelet, e shumë ta do ta edhim në... Super. Në salca. Edhe do bëjmë, mund ta putim edhe në furë, tani, është gati. Duke qenë se unë po, ja, edhe pak, ta edhe pak edhe... Parafileto, ja, mos kini... Po. Edhe e putim në furë. Në regull. Oke. Mirë, kjo është pothuaj se pjata që po realizojmë, pa. Kemi vendosur në zgarë fillimisht fileton. Shumë pjatë e shishme, edhe shumë e kollajshme për të gjithë të mund të bëjnë. Mjafton që të bëni kombinimin e duhur, pa e ngarkuar shumë në këtë rastë. Kemi marë lakrën e kuqe që Ruben si thotë se shkon shumë jashma. E gatuar, nuk e kam provuar të gatuar vetëm në salat. Shumë garnitur e shishme. Dhe me aceton shkon, edhe me sojën shkon shumë. Me këtë mënyrë mund të bësh edhe pure, lakër të kuqe. Të jetë... Një krem të çuditshëm, po. Ndryshe nga kremrat që tani, i mësuar. Do marrë pak uthull. Po. Uthull e jep një ton të ndryshme. Po. Po ta le të shuhet pak. Okej. Tani, sa ta mbaroj këto, do vëmë të... Pa. Tani mund të edhe dhe verën. Tani e shuaj me verë. Kombinohen dhe një gjyre. Mjaltë? Asta bukur, e? Shumë. Edhe pak mjaltë. Mjaltë, po. Pra kemi hedhur qep, lakur të kuqe, kemi shuar me verë dhe me pak aceto, po. I hedhim edhe mjaltin, i hodhe dhe pak sheqer, pak më përpara. Pak sheqer, po. Pak kripe, pak piper. Tani të dalem të zjej pak. Dalem të zjej? Përre se mos nga bëhe të reqen lakre. Ja. Ma e shumë shikër. Ka nuk është vera, di. Vera do e mbëlsi. Mbëlsi që të thujet, sigurisht po. Ka. Ti thujet ajo atësia e vetë. Do pres majdanozin. Atësitër. Ollë. Edhe majdanozin. Filetoja zdo shumë për një 2 minuta. Një minutë është e nxjerrim. Ne e thamë në fillim që kjo në fakt është edhe recetë shpejt. E kemi vënë në 200 gradë furën. Sa të marrë një pjekje anës, do me thënë, në pjesët e sipërme. Mjaft është. Ndërkohë gjitha recetat tona edhe gjithë programin tonë ju e dini, ju ja u them gjithmonë, më dhe ne kam që si parim, kja u kujtoj që ju mund të ndisht në YouTube, në kanalin tonë YouTube, nëse humbisti për një moment, kështu që me vëmendje të madhe ndiqni këto receta që realizojmë në studio. Nëse nuk i ndiqni, e gabim bëni, duhet patjetër të klikoni në YouTube në kanalin tonë të ndiqni recetat, se mund t'ju kalojnë paksa. Kështu që besoj që kam përshtypjen që ne ju kemi plotësuar të gjithë gamën e informacionit për sa i përket fazanit. Ditën e sotme që është edhe tema kryesore. Pra, ku kemi gatuar, e kemi folur, e çfarë kemi bërë me fazanin sot. Ndërkohë Ruben si hodhe dhe pak edhe hodha vital. Pak vital, po, të zbutet. Edhe shkëlqen më shumë. Lakra. Tani, do marim salcën. Salcën. Po, do ta hedhim aty apo do ta kalojmë pak në tigan? Do ta ngrojmë pak. Po. Ndërkohë unë të kam dherë dhe mishë. Dhe të majdanosin lakra. Lakra është gati. Lakra është gati. Shikoni, është mbutur. Edhe ngjyra është... është ngjyra kohës. Po. Ajo që duhet. Kështu në Shqipëri njërë është e kohës shumë. Filetoja është... Po, ta kam zirë nga fura e ke gati. Gati. Tani, vetëm të bëjmë servirjen. Atë...
Rahësen. Rahësen. Po. Për të... Sa e dashke këtë ngjyrën, more Ruben, të dolin gjitha një ngjyrë. Tani, dhe mi dhe njerës e kemi realizuar këtë loj salsa. Salsa është me gjalp, vaj... Me gjalp të tretur vital, gjalp, po, vital. Sigurisht pas taj kemi hedhur verën, mjalt, me dhe mjalt, pak sheqer, dhe edhe njësështë e lirë. Njësështë e pak me uje, oluar në uje. Do ta fikim. Të është gati. Si që shikoni vetë gjelatinozën, pak kremozë. Edhe kjo është gati. Dhe është gati dhe ne jemi gati për ta shijuar. Ta shijuar. Ju jeni gati për ta servirur. Ti jemi dhe pak të pasur. Bukuar. Këta një fillon montimi i pjatës. Don montimi i pjatës. Për dhe një lukë, se e di që mund të duhet. Kemi edhe mishin. Ja. Pra, po bëjmë shtrimin e parë që është lakra e kuqe, e kaluar në tiganë së bashku me pak qep, po? E shuar me verë dhe me uthull molle të bardhë. I kemi hedhur edhe pak mjalt, i kemi hedhur pak sheqer, krip dhe piperin gjithashtu po. Ndërkohë, tani po vendosim edhe mishin. Mishin? Mishin, të cilin e kemi filetuar, e kemi lënë të marinohet një natë më parë dhe tani i kemi dhënë fazën e skuqes dhe pak pjekje në furrë. Sipas dëshirës, duhet të gatuhet mirë, po. Të jetë i pjekur mirë dhe në fund fare do të vendosim salcën kremoze me verë. Pra, është tipike servirje e mishit të egër, si që është fazani në këtë rast. Dhe jemi gati. Dhe jemi gati, pra kemi dhënë të gjitha alternativat e mundshme ja të kombinimit të mishit të fazanit, me zarzavate nga më të ndryshme, që ndodhe në shtëpit tuaja. Por, ama e veçanta është kombinimi i të ëmblës me të kripurën në këtë receta, veçanërisht frutat e pyrit. Po, po, shkojnë shumë. Do me dhënë kripur, e ëmbël, këto qje të pyllit, të frutave... të frutave. Po, po, janë shumë të mirë, në fakt kombinim shumë i mirë janë, me thënë të drejtën. Pra natyra në një pjatë. A, e vërtet, shumë të lumshin duar, të faleminderit shumë që sot ishe me ne, realizove këtë receta me fazan, sigurisht, me temën e ditës sotme. Besoj ju kanë pëlqyer dhe ju kanë shijuar nëse keni gatuar në shtëpi bashkë me ne. Dhe do keni bërë mirë, besoj mirë. Nëse do të blini fazan do një ditë, klikoni në shtëpin tonë për të marrë informacionet dhe recetat e duhura. Shkëputemi për reklamat. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpin Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga i njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.